Duke folur për zbatimin e vendimeve të Kongresit të 5 të partisë për vënien e interesit të përgjithshëm mbi internet. Në fillim ishte kinemaja, më pas televizioni. Ato na ushqenin me kronika gri, me shumë propagandë dhe pak të vërteta. Fjala zhurmues ka ngacmuar në memorien tuaj. Ka bërë zhurmë në skutat e thellat kujtimeve, duke sjellë në imagjinat televizorin Iliria Bardezi. Një televizor me një band të vetme atë të VHF-s. Bandën tjetër UHF e sajuam vetë me atë që quaj kanoçe e grupit. Kështu nedve, ngrinim antenat dhe mundoheshim të eliminonim zhurmuesin e kanaleve të huaja televizive. Po cili ishte zhurmuesi që bënde lavazhin e mendjeve tona? Mirëmbrëma. Viti 1946 do të filloj me një ndryshim shumë të rëndësishëm për vendin tonë. Pikërisht më 11 janar, Shqipëria shpallet Republikë Popullore. U fillua me shpallin e Shqipërisë, Republikë Popullore. Populli Shqiptar vendosi formën e regjimit që dëshiroj. Populli ynë me në krye partinë komuniste, përcon të përdit pozitët e pushtetit ti politik. Por socializmi i të meron të armisht të popullit. Në 11 janar 1946, Asambleja kushtetojse e shpalli Shqipërinë në Republikë Popullore. Kjo është një datë e shënuar në historinë e popullit tonë, që erdi si rezultat i fitores e ushtrisë lavdishme sovjetike mbi Gjermaninë dhe luftës e popullit tonë për liri dhe independencë kombëtare në nëllëheqjen e Partisë Komuniste të Shqipërisë. Të ndriçuar në çdo hap nga partia e lavdishme bolshevike dhe i madhi Stalin, neve të gjithë, tër populli jonë, të vazhdojmë të forcojmë luftën kundra përpjekjeve të imperializmit dhe të gjithë nxitësve të një lufte të re për forcimin e kampit demokratik e antiimperialist, për një paqe të qëndrueshme dhe demokraci popullore, për ndërtimin e jetës së re të socializmit. Po cila ishte situata e vërtet politike e Shqipërisë? Le të ndjekim rrëfimin e një dëshmitari real, zotit Niko Kirka, i cili do të sjellë atmosferën e një prej qyteteve kryesore shqiptare, pikrisht qytetit të Korçës. Ta që ajo që më bëri mua përshtypje, do më thëj, ajo, si të them, jo zhgënjimi, se zhgënjim në kisha, po se që veproje që në atë kohë, jemi në 25-ën, filluan qitë tregtarët nga shtëpitë
merë dyqanet ato gjitha, jemi në zgjedhjet e 20 orit 25. Sa ynë në Korçën, 24, më kujtohet, në Kongresin e Përmetit, komiteti u quajt Komiteti Ekzekutiv. Në mbledhjen e Berati, nga Komiteti Ekzekutiv u shndrua në qeveri provizore dhe shpallën të drejtat e qytetarit që kanë bazuar kë revolucioni francez, gjithë të drejtat. Edhe i qitën i ngjitën në përmuret e kohës të drejtat e qytetarit, se që bërë kushtetuta, këto në qenë. Ta që themi në 25, vim në zgjedhjet e 20 orit 25. Nuk u lejua opozit. Edhe unë kisha shokun tem, Ilija Manueli Likën, që kisha pëqin, të dy në i moshë i qem, edhe vendosëm të vem të votojmë të dy. Muar në vesh nga tjerë që është me kuti, me kuti me kokra. Vem aty në shkolla, që më pas dreke. Njëra kuti që me coho të kuqe, me fotografinë e Koçi Xhoxhës, a ju që e deputeti, tjetra që e zezë e reakcionit e balit që e si duashti. Ne kishim bërë sap që do votonim te. Atere, unë i thash po votoj unë i pari. E mora kokën, futa dorën këte, e qita, e futa këte dhe e lishova. Ata qarë kishin bërë me ile. Se në fund atje kishë një qese, këtu bini kokrat. Ke e zeze e kishë një e qërë qesën, këshu që kura kokra në dras, tak, bëri zhurmë. Ata që në atje dëgjuan e dëgjoj lika, u trembe dhe votoj ande pëse. Dhe bukuria është këtë, unë e kisha shënuar edhe në ditarin tem, se po lejmë këtu, dhe më përmend një gjë që u grit prokurori Misto Blaca, e më tha, ti e tha ke votuar, e i tha, më falje, tha, unë se pranoj këtë akuzë. Pse, tha, nuk e, unë kam votuar, po ju akuzë, i tha, se në qëse më bën akuzë, atëre pranoj që zgjedhjet s'pa që kanë qenë të lira atëre. E, mbeti aj, u të rëqë. Ta që i 25, Republika, 11 janarë 26, së ato, në atë kohë, ta që, datën se mbaj më në mirë, duke marrë parësi që kjo shkresa është në prill, mund të ketë qenë nga shkurti, vjen një delegacion i rinisë Jugoslave. Kjo të që është në kuadrin asaj që e dim të gjithë të që, synimet e Titos e Jugoslave që ta i kuadronë në Republikën e 7. Dhe në qësë të darije të bej kjo, kush do kundushton të? Klasa intelektuale, klasa e nacionalistëve, ata do kundushton, përna e këta do që ngoditur edhe që në uzime. Edhe vjen delegacion i rinisë Jugoslave, bëhet një mbledhje atje, se këj që i gjimnazi vetëm, atje, edhe e midis të tjere, kur foli, se sigurisht kishë për këtë, e tha këto fjallë. Juve së shpejti do të bëni reformën arsimore ashtu si që bëm ne në Jugoslavi. Po për para që të bëni reformën arsimore ashtu si bëm ne, duhet të spastroni elementi reakcionar dhe borgjes. Ka gjë që udhëzimi. Pra, kishë filluar lufta e klasave. Si që duke të biseduan, rinia komuniste, që është aktivi rinisë, që në të fqeura të bënë mbledhe fqeura. Ne të tjerët, se të rritë që në shkollë që, Brashi, bashkimi rinisë antifashiste shqiptare. Dhe në kuadrën e Brashi që formuar edhe ajo, organizata e studentëve, studentore. Në fillim, për plasja e parë, fillojnë në këtë organizatën studentore. Se do zgjidhim kryesin, edhe në mblodhë ke kinema majestiku si gjvim, propozojmë një kompandin atje të vendat, vajtim ne 20 vete që do të zgjitim. Kur ngrit njeri nga ta, edhe fillon në analizon, kë, i thonë e tërmë, vëlla, prit. Përse nga të gjodhë, që të zgjedhim, ti, po ne jep gati këto atje, filloj për plasja. Sa ju deshë t'im përnojshë, kë, si që bënin, aprovojnë ngritorën. Ta që, ta që arve mirë. Të rinë të komunistë që qenë, organizuan një mbledhje të klasës dhe në të buan nga organizata studentore. Pasaj këtë e nxitë në mëtutje dhe në të buan edhe nga Brashi, nga kjo organizata që kemi. Pasaj u marë vendimi... Me shfarë justifikimi? Që kanë folur kundra pushtetit popullor, se qëko, atere s'ka egzistuar, s'kishtë nëmë 55 atere. Atere, po të qëkoj një atë aktakuzën teme, do me thënë atë certifikatin që të në, sepse me mënyrat të ndryshme ka dasur të përmbysë pushtetin popullor. Kjo që? Edhe brenda ti pasi jo ka thënë këtë, jo ka thënë këtë, jo ka thënë këtë. Bilem, kushtetuta e 11 shkurtit, që në qoftë se do vi puna, në një ditë të bëhet një gjyq për të dënuar këtë krim të llaktarshëm që e pranojnë të gjithë, por kur ka krim të llaktarshëm, ka dhe kriminal të llaktarshëm që duhen dënuar, baza ligjore ajo do jetë kushtetuta e 11 janarit. Çdo ligj, çdo urdhëresë, çdo dekret në kundërshtim me atë kushtetutë që jashtë ligjshme. Edhe dënimi jashtë ligjshëm. Baza ligjore më të mirë s'ka ku vete, po kushtetutën e vetë. Sa e garanton të gjitha, bilem shumë njerëz
që në atë kohë kishin frikë se mund t'i arrestonin, kushtetuta që botuar si broshure vogle, mbanin në xhep. Dhe kur i arrestonin, ta i thesh se ti ke biseduar me Nikon, qarë ke biseduar në Filandat, i thesh e më rëzoni që të bizu e ty se kjo është lirë, lirë e fjallës. A lirë e fjallës, na dhe në qinë qëkopim për kushtetuta. Fillon të kërcisht e druri atje në atës, nuk që është dege branqme, që është divizionin mbrojtjes popullit, dhe për të mos dëgjuar ulërimat që kanë afër njerëzit, ollë ndisi një motociklet që punonte gjithë natën, o mblidhe që partizanët sofo lule, sofo djali, kërce ato këngët lapsha, dhe dëgjohej gjithkohësh. Në vazhdim të kësaj situate tash, do ta lidh edhe me gjyqin e inxhinierëve të Maliqit. Sepse më kujtohet mirë se në atë kohë na kishin dëbuar nga shkolla, më shkesh në shkollë, bilem kishë dalë emri që do vinja të punonja në Maliq, më kujtohet me 1 maj të 26-ës, bëhet miting në Maliq. Fillon bëhet inaugurimi i punime për tharjen e Maliqit. Ndërkohë juve ju përjashtuan nga shkolla. Përjashtuan nga shkolla si bashkëresë. Kjo ka këtë karakteristike. Bëhet e njohur se si bashkëresë numër 284 fraksion 2 rezervat. Është rezervat domosdoshmë sekrete. Datë 17.4.26 të Ministrisë së Arsimit nxënësit Petro Zizi dhe Niko Kirka të klasës 6 klasike të këtij liceu përjashtojnë përgjithmonë nga të gjitha shkollat e mesme të Shqipërisë. Kjo mos humor për arsyen se qëndrimi i tyre në shkollë është kundër frymës së re dhe kundër interesave kombëtare. Ta që të qëndrojmë këtu. Domethënë ata filluan atë që propagandën komuniste, ose regjimin komunist e identifikonin me kombin, po të që antikomunist që antikomtar. Dhe këtu filloj. Dhe vazhdojnë pasaj, vdekje fashizmi liri poplit, jemi 24-26. Da të buan nga shkolla, më kujtojt, si të shenja, në të kohë, më dollja emri edhe mua, që nuk e di kur qenë në Korik, duhet të vinja 15 ditë punojnja në Maliq. Bëhet inaugurimi dhe flejtë Korçi Gjozje, deputeti. Edhe ministrëve thotë, që edhe në regjimet antipopullore, borgjezia e reaksionarët thanë se do ta bonifikonin gjollin e Maliqit, se gjolli dhe shaj, po ata se bën këto ta bëj pushteti pyllore dhe bilem si vjet në vjeshtë. Sa ata kishin mendimin që ajo kënet e Maliqit që i pellk, hapje që i gërmojnë tokë, i këtë ujti. Ati jo punua 10 vjet. Apën në 27 në filloj kampi parë, në Nur, gërmuan sa, edhe me qënë së zdolika, i mora ata inxinjerët dhe i qitë në sabator, dy i varën, tjerët i pushkatone, e dy njëve të nëse. Me 12 maj, ardhen arrestuan baban. Kanë ardhur natën, ka qenë Enrico Bimli, që i njefti mirë, i sigurimit, me disa ushtarë që i qenë atë. Bënë një kontrol dhe nga kontroli më gjetë mua ditarin, ba një ditarë, si i rinë atë, atë e mori me vete. Mirë po, në atë kohë arrestuan Kolerodhe, arrestuan Nesti Rologan, arrestuan Luk Bimin, arrestuan një pjesë kështu. Që udhëzimi që vinë të ndenë në kuadrin fiksionimin Jugoslavë për të aneksuar Shqipërinë. Me 29 qershor, duke ecur me shokën në bulevard, bilem kisha biçikletë një shokë, vjen po Enrico Bimli më thot ajde me mua. Në pasë gjati, më futi brenda. Tani, a ju ditari që më morën mua, nga i pikpajmje, më ndimoj, sepse më kisha shkojt ai që votova për që më kështu, vajtë më së shpallë e famë që më republikë, qenë gjera që unë nuk i mohon nga do, dhe ata ka ato më bështetën. Bilem, në atë kohë, shefi seksionit, që quhej që mbrojtës popullit, qenë Naum Bezhani. Ishë mësus nga Gjirokastra, nga Lebova, se nga që. Qenë, Peqon e Deli, Vaskë Nastaja, Erigo Bimli, Akruti, Petro Pobiska, Petro Pobiska u bë më vonë pasa Petro Dode dhe u bë edhe kryetari i Kuvendit Popullor ka qenë këj Petro Dode. Këta i qenë atë, sigurimi të. Mos e gjatën, më ojqën mua, më shponë në burgun e Korçës, burgu i vjetër në kone e Turqisë. Ta që në ndryshim me këto që lexoj sot për këta të burgosurit e më vonshëm, që kur vini në atë burg, o bo bosh në gjeti, unë nuk qesh me këtë ndjenjë. Sepse unë kur vajta atje, gjeta gjithë miqët e familjes teme. Do më thëmë për mua më duk normale që do vini atje. Se këshu, atër jedhim mori, papas. Sa ju dënuar? 8 vjetë.
dhe ishte një profesor Nikol Dakaj, se formuan ata Trajan Gjeka, Peti Zizi, futën dy ushtarë gjakish bisedur në aji, dhe në kanë dënuar neve vendimi i dhënë me 1 tetor të 26-ës, Bilem Qeshnim, se me 1 tetor të 26-ës, është dhënë dhe vendimi i famshëm për kriminal të luftës në Gjermani, thua Nuremberg, 1 tetor, që dhe e Qeshnim e vatje. Ndërko, babaj juaj, ku vërgës? Babaj jem, thash, më 12 maj arrestuan, para meje. Dhe, me sa mora veç pasaj më vonë, do më thënë, a ju që e dënuar në 10 të 26-ës. Ka gjykata e Tiranës? Në Tiranë, po. Që e dënuar me 20 vjetë, më vonë pasaj shpunë në Burel, dhe më basë 9 vjetë burgu, vdish në burgun e Burelit. Ne nuk i dim sot as gjëzbari, si gjithë ata të tjerët. Bilem, ndodhi një gjë që unë vajta takova, njëre vajta dyre që takova, atë radhe kish radhe me shku mamaja jeme, ajo vuante nga variqe nuk vajti, edhe unë ismo traj vogli që qkoj me t'jam në Gjergjko Koshit, se këshu shkoni me këto gratë, këto vajta të reja. Kër vajtë në atje, ata i thani që është i sëmur nuk i pranë në jëshimet, meri. Motra i tha leti ndajnë këta, po vinte drejtori, si që tregojnë të që. Edhe kjo i tha do veti i them drejtori të me lojoj të shohë baban. I tha në kod vete kush, në burgur burej kush të le. Ajo vajti i tha. Zoti drejtori kjo e kështu më thonë, do t'je të rande. Si që e baba jo, i tha Kristo Kirka. Uli i kokën me në, ajde me mua. Api derën e futi brenda. Do më thonë, motra i jeme, Katerina Kirka, është vetëmja e jashme që ka jurë në burgun e Borelit. Që ke ambulanca, që Andon Frashri, miku i babajt, nesër e logaj, ku që riri nënës, babaj që në koma, që gjalla koma. Kjo qau si që kanë zapu, nuk e digjoj. Mosë gjatë të ndezë kur vajtë, vdi që thënë, mori të shatare. Por, ajo që mua dhe une me një krenari të lishme, për e them, ka qenë poezia që ka shkrojtur Arqipipa për rastin e vdekjes babajt. Elegji për adhetarin Kristo Kirka. Dhe me lejot të citoj dy vargje, ku thot, ata që Shqipëris themelin i patën kallë, sot sa të pak rëngelin dhe ti që nga numëri i rallë. Kristo Kirka, lindur në vitin 1883, emigroi në Shtetet e Bashkuara, por që në moshë të re u inkuadrua në Lëvizjen Patriotike Shqiptare. Si antar i shoqatave patriotike Besabes, Vatra, ai ishte një nga nismëtarët e krijimit të Kishës Ortodokse Shqiptare në Boston, atje ku At Fanoli dha meshën e parë në gjuhën shqipe. Në vitin 1921 kthehet në Shqipëri, madje zgjidhet deputeti Korçës në parlamentin shqiptar. Në vitin 1924 qeveria e Nolit e emëron konsul të Shqipërisë në Boston. Pas i kthehet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Ahmet Zogu e emëron nën prefekt në Himar. Pushtimi i Shqipërisë e gjeti nën prefekt të Bilishtit, ndërsa në 1941 pranoi detyrën e kryetarit të Bashkisë së Korçës, ku ai së bashku me një përfaqësi të qytetarëve për të ruajtur qytetin nga represaljet e gjermanëve, ndoqi një politikë të balancuar me ta. Më 1944 refuzoi kërkesën e Partisë Komuniste Shqiptare për të marrë pjesë në Kongresin e Përmetit. Dhe gjithashtu detyrën e kryetarit të frontit në Korçë në vitin 1945. Arrestohet më 13 qershor 1946 dhe vdes në burgun e Burelit në vitin 1955. Mik i ngushtë i Nolit, Konicës, ai qëndroi besnik i ideve si kundërshtar i shovinizmit grek dhe antikomunist. Përpara se të dënoheshim, me qenë se do sillnin ata tjerët, të mos takoheshim ne, jo se mund të bisedonim, më troj që ne më shpune ke aju që quheshe burgu i grave, që në të yrë të burgut, që jashtë, aty që një dhomë që qenë të burgosur a gratë, një dhomë që qenë të burgosur para burgosur si unë, aty jam takuar për në parë që kisha shumë respekt
për Rafael Prodanin, tiatin e Aleko Prodanit, aktorit të famshëm që zotin bunej, dhe që dhoma e të dënuarve me vdekje, e cila kishë një dritare nga Bori Burgut, kishë një derë të voglë prejekur, edhe ata i bani të lidhur. Dhe me qësë o prisha jo ata jo, që në më futën atje brënda. Midis këtyre të dënuar me vdekje, qenë dy. Njeri që ordiner nga dishtinës e kishë vrarë gruan duke, e njerë tjetër që se që kishë bërë një vrasje, në atë kohë. Dhe për këta ordinerin, vjen kryetari gjyqit bashkë me sekretarin, sekretari që Lefteri Papa Josifi, biri Papa Josifit Korçi, që më zbonë ardhi në burkë. Në atë kohë të që kishë ndodhur, vjen një ditë Tasi Markua, drejtori i burgut, i vllai Rita Markos. Ta që kur vjen këj gjykatësi bashkë me këta, kur folim me ata, më panë mua. Edhe kjo ishte në Tasin, ma tha Lefti, pas e kurarin burë. Ore, tha, pa, Tasi që bënë këshurë, tha, që ke futur të djallë të rinë, në të më dhe vjen që është unë me këta të dunë me dhe, se diti tha se që kriminelli është aju, që është kriminelli unë për Tasin, që është unë që me. Në 27-ën, pre në parë, hoqën të Burgosri që ishpun në kampin e Maliqit, filloj si kampi të Burgosri, në Nur. Neve një pjesë në lanë ati. Në atë kohë vjen Aranit Qela, prokuror, kapiten, vinte nga Shkodra, nuk e dim. Vjen një ditë në burgë, që e mja 400 veta në që kishë mbetur, a i burgu i Turqisë kishë oborin me disë, edhe që e më këshu. Edhe filloj për pjesë shifte së të rinë, si e ke mërëti, si e ke mërëti, si dole, kush është Niko Kirka, unë jam i dhe, dole ati. Filloj më nga cmoj, jo ande i këte, unë ju përgjigja, edhe u acaruam keqë pas atë. A i folë, unë folë, më tha, folë ta se do marrë asë një masë, pa e punë e madhe i dhe. Në një moment më tha, qëko tha, ne nuk kemi frikë nga juve i dhe. Juves në përgjë kur kishë të armë në dorë, jo të gjë që kemi futur në kafasë. E unë e kapë për ka, i tha, gjëgjozë dhe i prokurorë, për këte këtë drejti, për shfa i prindrëve ta në i dhe. Po mbaj merë një gjej i dhe. Një ditë armët përseri do t'i marim edhe këm t'i gjallë nga juves kemi për t'len. Kjo i kam thënë. I do t'i shkum ka buhe, shko, tha, po, folje kaq do të varë këtu, punë madhe, i tha, që nuk pritë Shqipëria. Iku, kur iku, ju tha atyre, filloni. Njëtë më marë mua, atje në burgën e Korçë që në dy banjo që lashin njerëzit. Edhe ato kishin një vrimë që kullon të ujti. Këto përdoreshin e përbiruse, po të zinja të vrimën, e të mbushin me ujtë, fusta atje aju, pa, e që në ujtë dheri këtu. Një të mbushur atë me ujtë, atë njëtë në futur mua, su edhe dy tjerë, atë petizisin e një tjetër. Kaluan 28 orë. 28 orë që kam i përveshëm pantallonat deri këtu lartë, këmbët na uajnë. Nuk u leshim dot, do të thënë pa gjumësia që tortura më e madhe. Edhe në atë kohë më ndër kur na shpinë në banjo, ta që imagjinoj se si mund të jetë banjo të bukur. Kur na the çaj fli këtu atje shtrihej që fli. Mbas 28 orë pam që sturojse dot më. Ç'a të bëjmë? Atëherë tham pa japim. Pa e ishim atë leshkën, ti i kujti. Sa ti i kujti, ishte jemi natën kjo punë, dritë nuk ishte, vje me fenerat. Edhe i lajmërojmë ata, sa të bëjnë këta, mirë. Po si do themi, që u apë vetë, si u apë vetë, po duke e suneve, nësa rëqita ju apë. Dakor, dakor, që jemi tre veta. Njeri që i datë lindes, 23, njeri 25, 27, që e shunë, mi vogli. Mirë. Kur i kujti që ullim neve, i ramderës, ardhi roja, që keni, i kujti, i thëmë, ardhi me fenerat. Një të marë njëre, e thira të më të marë. Nuk e shua dhe ma tje, shua në vënd tjetër, virus tjetër. Muar e dytë në beta vetëm unë, i treti vajta unë, përveç unë me në gjerë këtu. Katër policë, një kapterë edhe më vjen kej që ati s'jam bajta më në temëri. Thot mua i kapterë e thot, ku që api atë? Vetë u api, si u vetë. Po vetë i thash, duke arë vërdo dhe do i japë. Po i peti në thaj që api, do ta kini trembur i thash. Edhe ka thënë, po së që vërte. Mërë dhe nga tregoqa, po jo. Ja bërë me shenë, fillu atë, e filluan ata me një kam gjikë. Që një kam gjikë një 2 metrë i qatë, i më bëshkjellë me lëkurë të zezë, edhe filluan. Ke kamët, kamët që në tejtur atë që. Unë në atë moment, me vetën ti me thash, këta të rinjë, unë i ri, unë do të ju tërgoj këtyre që jam superior. Shërngova gjunë, këshu edhe lejta këshu. Pilo i pari, pampe, pimpe, pampe, pimpe, pampe, pimpe. Ullotha, i dyti, i treti, të katru bën të lefa ta. Në këtë kohë, kjo kapteri, kërën pak shu, ju ngritën flokët për pjetë, edhe më tha, morë qenë, tha, po je njerë, ja po je qelik, tha, si që bere njerë of, tha, edhe filloj, a ju që, ultra i qpejt pas, mirë po, kur filloj, kam gjiku, binte dyre në të njëjtin vend, kur ngrije që merte lëkurën me vete,
ti ke që përcëllojnë se zdrova do të bura edhe duartë. U lodhë edhe aju, ta merë një futër në birus, shtria të nuj, mos e gjatë më shtri në mua nuj, edhe në mbajtën 3 muaj me bukë thatë. Dhe që një procedurë e veçantë kur unë a një atë bukë. Vindë bukë, ajo që, s'ki gjë tjetër. Atëre, e nda një pjesën më të madhe për drekë, vinja gazetën, i a një ato kafshatat nga dalë për të lemë për Shqype, shku nga opeqa, thrime që me lak një gjishin e me e fërë në ngojë. Dhe edhe që do të gojë një këshu. Një nga ta të burgosëri që, se që, do më thëmë, po të kapin atë e fërës një peru, sa në të edhe i dru, do më thëmë asë mërë. A i shkreti, i kisharu nga shpia, edhe një copë letër, një copë djathë edhe ma odhe i branda. Nga, se kishë një sportel të apur me disa që e do me burgut, që e birut, se të burgosëri që e në Malik. E marun atë djathën e apë, rajnë qikë në dyshe me e, fshiva unë që, edhe thashtë ta, buke djathë ma, ma s'ka qko. Mirë po, a i djathi, si që duket, kishë qenë në një napë prej leshi. Edhe që në futri qime, ka që shumë, se nuk dilë një ndotë. Mu ndodha t'jabin e shtenë që në kryrë njëra me tjetën. E thash pa jetë. Pas e thash, si ta jetë, thash, kështë ka qko, një muaj e ca. Atere, zgjidhin e gjitha kur, natën, kur nuk pash gjë. A bukë na djathën edhe engë. Na të ko shefi policisë që Sotir Vulkani, i famë që i jati ati Robert Vulkanit, që e gazetare dhe nuan atë. Harë edhe i jate, harë edhe të tjera ta në të ngortin këtu. Mos e gjatë pasaj, mbas 3 muaj, për u këthe në Burgosi, në liruan, kjo që në nëmi që ka luam atje. Kjo që 27, vjen 28. 28, në prill, apet kampi i Vloqishtit. Që, për kampin e Vloqishtit, kemi pasur të Burgosur Koqo Plasoti, i cili, në 24, që arrestuar në Greqi, se që në Greqi, nga Gjermane dhe e kështë për në Matauzën. Dhe ajo nga theshte që në bas prishës me Jugoslavin, ajo terori që filloi në kampin e Vloqisit, Matauzën i qelule për para ati. Në shpune atje ka qenë prilli, këshu, bilem tasin a tha mos meni dysheket, morë vetë Velenës e Batanin e Eskisëm, arë dhe burgjet e tjera. Atë vit ndodhi që ka rënë të borë me 25 prill, atje. Edhe filluan punimet e kënetës. Ta që që e një ultra torturë, që ngrishin karakolli. Karakolli. Mirë po qenë me trarë të qëndoshat. Ta që ne që i mirin me kurisë ato, deri këtu që në ujë, si në gjungëllë, si ato firme që kemi parë me Tarzani, që i qpinim ato karakollet. Edhe vazhdojnë të kjo punë. Komandant që ta si Marko, sa jo komandant. Dhe i ditë, busha pakurën po vëjë, kur ta që marë, ko e më brenda. Ta, herë Niko Kirka, tha, djalli madhë, tha, të plëcua dëshira, tha, do vinë Anglo-Amerikanët. Kjo që fjallë, unë që bura veshë. Ta njëri qërë, ta, e ma të zakonçme, ti tha që bura i dhe. Nuk dinim një gjenë që i kemë pritur me Jugoslavët. Bas dy ditë që pasaj ardhë gazetat, radio e dha një muan veshë, që i kemë pritur. Atere pasaj filloj një regjim ultra torturë. Për qëmbë, një me mbjemrin Gjigja nga Kruja, që reshteri i tua që eshe, që nga Kurveleshi i to, që më duke të bë kolonel pasate, a ju që zënë që ndurës i që eshin ata, dhe gjoja i kurvajtit bënd të nevojnë ka përcevu ato tabelat, edhe kjo e futi atje brenda, i tha futu atje brenda në kanal, se në kanal linim si piramid kuota që vinin ata i qëkonin me vonë, e i tha policit bjeri, policit i tha pse ta qëlloj, këj mori një bombi, odhe një bombi, i futi edhe me mitror, me automatikë edhe vrau. Të më thënë, kam rarë njerës atje. Një pamje tjetër që në dy pleq nga peqini, që unë edhe në libre kanë shkojë, ju arova emrat, po njerë u botuan në gazetë, ata u mërzitën edhe vendosën të vritë, të vriteshin. Edhe ju drejtuan rojeve ditën, filluan rojet bam, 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 po do ti që nga në njerë nuk të kapin plumba, ta si bërti ndajnë plumba, i muan atje, se që u thanë atje mund në Majdheut, futën këta si qenë bashkën e të dënuar politike dhe ordinerë, ordinerë që në komandant brigate, këshu, komandant kompanije, ju futën ata me dorë dhe na treguan që njerin e kanë varosur që ala i gjallë, s'kish dekur, që i kanë varosur.
më sajoj një një grack. Aji me cilin rinja bashkë, Anja Buk, Trajan Gjeka, që doli maskarapa se spion, më thoti që do ikë burgu i Tiranës. Është apo lajmi. Se unë i kësha thëmë, po t'ikë burgu, do të qëkoj një letër babajtë, se që e të parë me babanën. Edhe një letë më të stjerë i shkoj edhe që ti më së mërzit, unë jam që në... Për atë që këmë merakti se mbete pa shkollë, unë po përfitoj se në bisedat të ndryqme me njërës ku përfitoj, e ku e di unë. A i vetë ju dregonë, vinë ata e marin atë letën, kuj ka shkoj të letër babajt e ku e di unë, ku se dojtë a qëlloj, i kishtë në pregatitë. Edhe më vërsullin këta ordinerat, unë urzova, mbaj mend këte që bura dorën të mbrojnja kokën, goditje që së mbaj mend gje pasaj, më muar, më ngritën, më lidhën për shtyllë, me tel, këmbët, në duar, këtu, në gjokës, këtu, e më kanë bajtur 3 ditë e 3 netë, që shtë premten deri të anë në bazdreke. Bilem, një nga ta e du të të ordineri që e ropka, ropka, a i mori një opingë nga to i qanë me gomë makine dhe me atë në dorë që e më binde fityrës. Arritin në i moment që mua koka e ndinja shumë të nëzitë, nga syri majtë nuk shif një fare, nuk e kuptojnë që arkizdo me djathin kështu, vjen të asje Marko, ha ma tha, e shikon si e bre, qiri një pasqyrë, tha e me, pësë në bre pasqyrën. As në në jemi, as unë zdo njif një vetën, se pa syri këtej që i nxiri, i këshu me gjak këtu edhe që mbyllur fare edhe këj këteze. Po me të mërshme që teli, sepse duar gradualisht ejnëteshin, dhe dyko ejnëtur kështë e përshypje se të shëngonin ende. Gjithë natën më këthenin ditën nga binte djeli, që në binte mizat që e të mërët me gjako këte, më falë, ditën e parë s'kisha këtë urinoj, urinova në vete pasaj, do mëzë se nuk të zgjithnin ata. Se për defekim s'kish nevojë se s'kisha ngrenë edhe, po vetëm urinoj. Edhe, në më thënë nga e premtja deri i ta në mazdreke, ardhja i pasaj më zgjidhi, ikë më thëmë, një nga ta kapterët. Unë sa bare trapa, urzova, se për toki unë mandinjat. Edhe më tregoni burgojë kur ardhëm, theshin mirë thonë që para se të vdesin, jo vjenë që në gjumë e kështë. Nuk e di sa që e ora e natës, ftoftë pasaj, ardhën vete, unë grita, e për eshë një zvarë, kur arri në qoshe se qenë baraka do që plinim, atë mjallë Papo Josifi, që prift unit nga Elbasan e vdisha e të. A i kërë më pa, Niko, dha, ti e dha, unë me zi po flisë në kështë, për ti qenë kërë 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 Edhe ajo që më ka bërë përshtypje pasaj, ka qenë viti 53, unë që është në kampin e Kafarajt, një ditë prej ditës më thresin, plaçkat në makinë në degën e fjerit, nga dega fjerit në burgun e Vlorës. S'kisha qenë asnjëherë. Më futën në një dhomë aty me tjerë, të nesme kur dolla atje, edhe takova disa të rinj që i njifshja që i kem takuar nëpër kampet. Që një baba dhe atis jam bajmë në temri, nuk jam mësofa. Në njerë, me mjekrët bardhaj. Kush është ky i ri, u tha? Niko Kirka, i thanë. Ora, tha, ka qenë një me këtë mbi emër atje në Vloqi që tu, ai sigurisht ka vdekur, tha. Po ky e ka gjatë. Mor ky është vetë, i thanë ata. Si vetë, e më thirrën mua. Ai, Niko ti e tha i Vloqi që po. Lotoj, i ran lotë, unë thë, Allah, Allah, tha ke bërë një çuditë, duke e shpëtuar këtë të ri. Tha që ç'i organizmi i fortë edhe kaloi. Nuk shkoi dot ditë, vinë më thresën mua, më marrin dy policë në kamion mbrapa dhe nisëm për këtej. Unë desha dhe që dhjetori 53-i, desha 6 muaj, lirojësha. Pa ta frikë se mos më shpjene me futin në një gjyqë tjetër e me shtojnë dënimin që bë praktikë më vonë pëse. Pëse atë në atë atje, me shpunë në Shkodër. Atë jo lirojë vonë pëse. Nga Shkodër. Vajta në Korçë, ndejta 2 javë në Korçë, mora vje që po internonin sa, i ka vajta në Tiranë, mora dhe nane modën, atë ko vdikjet e babaj në Burilë, në të bua nga Tirana, vajtëm në Shkodër, një vit në Shkodër, në të bua nga Shkodër, vajtëm në Kavaj, 9 vjetë në Kavaj, pas e u martova me gruan, edhe ardha në Durrës. Dhe nuk shof as një shenjë pendimi. Bilem, më shumë në orejnë ata, vazhdojnë së sa ne. Edhe më duket kjo rjetën nusha dhe nga kompleksi fajt që kanë, se duhet të ndjejnë e këtë. Që shkaturan një popull të ta. Rjedhime të ati regjimi vazhdojnë edhe sot e kësaj ditë. Për qëmë, unë marrë një qëmë me qënë se flasim për shkollën, arsimi.
Edhe kur e mori goditën e parë sistemi racimor në Shqipëri, atëherë kur hapën shkollën 45, se ardhën ata partizanë, vun koburet atje. Tak, vinte me kobur ai. Profesori dridhe se e merrte arrestonte. Edhe nuk e dita që këta njerëz gjejnë brerje ndërgjegje apo jo. Dhe për këtë mua më vjen keq, edhe për dia kur qesh ke promovimi i librit aty ishte Burgosi, kam vënë në re një frymë që unë edhe atje kur folja kundërshtova, frymën e mëshirës kristiane. I thash mbrojtë Zotni, unë jam veti krishteri, i thash. Po nuk jam për këtë. Sepse edhe Krishti që ka predikuar dashurinë për të tjerë, kur vajtin tembull e pata matrapaz, rëmbeu edhe ai fshikullin i mori përpara, i thash. Pra në unë jam për ligjin italian, i cuj për cuj, atëm për dhëmë. Nga 29 koriku deri më 15 tetor të vitit 1946 në Paris, u zhvilluan punimet e konferencës së paqes, e cila përfundoi me firmosjen e traktateve më 10 shkurt 1947. Traktatet e Parisit mes shteteve aleate fitues në luftën e dytë botërore dhe shteteve humse të kësaj lufte brenda aksit Rom-Berlin kishin të bënin me transferimet dhe përshtatjet territoriale, zgjidhjet e dëmshpërblimeve të luftës, të drejtat e pakicave kombëtare, rishikimet e kufive dhe mjaft çështje të tjera. Një nga çështjet më të diskutueshme e më të vështira ishte ajo e dëmshpërblimeve të luftës. Shqipëria edhe si vend i vogël u konsiderua në më pak të dëmtuarit nga lufta, dhe me çmimet e vitit 1938 u vendos një dëmshpërblim prej 5 milion dollarësh. Gjithashtu, Shqipëria kthej e pavarur në kufijtë e vitit 1940 dhe nga Italia i rikthej ishulli Sazanit. Në këtë konferencë pjesëmarrës ishte edhe një delegacion shqiptar i kryesuar nga Enver Hoxha. Të ndjekim dëshminë e njërit prej pjesëtarëve të këtij delegacioni, zotit Myftar Tare. Të vim në vitin 1946. Në atë vit, ju e emëruat zëvendës ministër i brendshëm? Që në dhjetor të 45-ës, se unë kur u çlirua, shkova në Gjirokastër, zëvendës komisar i divizionit parë. Në ministrinë e brendshme këm kaluar në dhjetor të 45-ës. Me çfarë roli? Aty unë kisha kundër zbulimin. Sektorin e jashtë. Nuk kisha brenda, nuk smer një veç se që bej brenda, unë kisha sektorin e jashtë. Edhe kisha, do më thënë, njerës të mi që bashkëpunoni me mua, kisha në Greqi, kisha në Turqi, kisha në Egjypt, kisha në Francë, në Angli, në Itali. Ishte një sektor i krijuar më përpara kundër zbulimi, apo e krijuat ju? U krijua, do më thënë, por erda unë, u krijua se... Ishte qeveri e re, njerën tjetër duheshin udhëzime, organizime. Edhe... Si që funksionon në çdo shtet? Po, funksionon. Këto lidhje i krijuat me vështirësi apo... Po, me vështirësi, sigurisht, po dërguam njerësi tanë që të merrin lidhje me shqiptarët, që edhe ata të lidhëshin me qeverinë e Tiranës. Qartë. Do me thënë të dinin që në Shqipëri, Shqipëria është liruar dhe ka një qeveri që drejton, që punon, do me thënë që... Të kenë lidhje, kanë familjet e tyre këtu, të dërgojnë, të ndihmojnë familjet e tyre. Njerëzit ishin emigrant, kryesisht. Emigrant ishin? Po. Ju bëdhe një pyetje, ndoshta ju vë në pozitë me këtë pyetje. Këta njerëz pagueshin, normalisht, apo e bënin për patriotizëm? Njerëzit kishim dërguar neve pagueshin. Po. Se s'kishte kushtin bandë. Po. U dërgonin pak. Po. Po... Me këta lidhje t'i mbanim neve në përmjet Jugoslave. Se Jugoslavet kishin përfaqësi, neve nuk ishim njohur si shtetë. Qartë. Nuk na njifnin. Edhe në ambasadat e Jugoslavisë, ata dërgonin raportet e raportet na vini neve në përmjet Jugoslave. U miksuan shumë këta njerësi tanë me shqiptarët në Egjypt, me shqiptarët në Turqi, shqiptarët në Amerikë. Në më thënë, aju njeri u jonë, vinte edhe në Noli, takoj edhe me Nolin. Qartë. Në më thënë. Po, njej si shqiptarë,
pa i thënë se që funksione ka, e pse ka ardhur, e pse... Dere sa u kryua rjeti gjithë, kundër zbulimit. Po. Kur u emruat ju zëvëndës ministri Brëndshëm? Unë vajta në dhjetor të 25-ës. Po. Ministrin e Brëndshme, përgjegjës i këti sektori, dhe zëvëndës pasaj kur filova që të kryoj lidhjet me Grekrit, unë kalova në zëvëndës ministrë. Në vitin 1926, ju keni një eksperiencë shumë interesante, sepse keni shoqëruar udhëheqësin e shtetit, Enver Hoxhën. Herën e parë u dërgua për faqësia me në krye Hysni Kapën. Se nuk ishte caktuar rangu i përfaqësis që do t'je. Ishte i plotë grupi i përfaqësusve, po në krye ishte Hysniu që ke ministrë fuqiplotë i Shqipërisë në Jugoslavi, me qendër në atë Beograd. Me përberje Manol Konomin, ishte Manol Konomi, Alex Budo, Petraq Pepua, profesori historian, që la nam atje Petraq Pepua, në debatet që pat me historianet greke dhe të tjerë. Edhe më vonë pasaj Grekrit do të përfaqësoshin nga kryeministri Caldaris. Se deri atyre dhe Grekrit nuk përfaqësoshin nga kryeministri. Me që do të përfaqësoshin nga Caldaris, kërkuan që në krye të delegacionit shqiptar të jetë kryeministri, Enver Hoxha. Edhe u nisëm. Jemi nisur më 18 gusht të 26-ës. Enverin e shëkërojnë unë edhe një dy shok të tjerë. Shkuam me aeroplanin që na dërgoj Titua. Në këtë kohë, Titua pushonte në Bledi, vendin turistik, ku kishte vila të udhëheqësve të vjetër. Dhe Titua pushonte në vilën e ish kryeministrit të kohës së carëve. Atje ishte Titua me shokët e tij, kryesor. Delegacioni ynë ta quajmë nga përbëj. Enveri, juve? Vasco Leci edhe shkrimtari, Shefqet Musaraj, po. Të treneve. Vajtëm në Blet, në Titua, aty u bë dreka, nga pritëm. Titua duke shumë i përzemërt, u përqafuan me Enverin. Aty kishte Rankovici. Rankovici kje zëvëndës i parë i Titos, kje dhe ministri Brendshë, Serb, Rankovici. Kje general Koqa Popovici, shef i shtabit të ushtërisë. Kje drejtori politik Zvet Kozar Vukmanovic Tempua, miku i ngushtë i Enverit, kjo puthnë atje, kështë e koqës ishin parë. Kje një general armate Arso Jovanovici, kje një general tjetër Dapçevici, edhe aju Malazes, edhe një 2-3 personat të tjerë. Titua foli për pritjen, në më thënë, mirë se ardhjen, unë gritë në kembë, mirë se ardhi e Verogjën, foli i lafet më të mira për te, foli për popullin, shqiptar, për ndimin që i kishte dhenë me brigatat për çlirimin e Jugoslavisë, foli për sukseset, e uroj për sukseset këtë ketë në konferencën e paqës, neve nuk do të ulem vetëm, i tha, do të ndimojnë, si që në ndimuat juve me birgatat, po tjetë nevoja dhe ne do të ndimojnë kundra grekvet, po tentuan ata të bijen. Përsa i përket, tha, kërkesave të tënde, që bere, kur ishe në Qershor, me delegacionin,
Thot unë kam dhënë porosi Koça Popovicit që është këtu tha, shefit shtabit, që t'ja u plotësoj. Çfarë kërkesa është kishë bërë? Një minut. Ti porosit tha Hysnin që ti ndjek bashkë me këtë. Kërkesa ishte që e than aty që në divizione, në ministrin e mbrojtjes, në divizion, në shtabet e divizioneve, të brigadave dhe të batalionave do të kishte këshilltar jugoslav për të ndihmuar në organizimin e ushtrisë shqiptare, të ketë oficera të përgatitur ushtarakisht. Kjo ishte. Edhe ngriti shëndetin e Enverit dhe të popullit shqiptar. Aty pashë vurare më kjatere më ra në sy, Rankovici ftotësin, që e mori gotën në dorë, po se vurin në gojë. Edhe lëshoj, prapë, kurse titua e piu. Piu dhe Enveri një gotë për popullin e Jugoslavis, për Titone, për një shok të tia, e këshu me radhë. Titua tha, atje kini shokët anë, tha, që u presin, Eduard Kardeli, tha, dhe Mosha Pjade, dhe Simicin, këta emra në përmendi, po kryetari delegacionit Jugoslav, kje Eduard Kardeli, antari biros politike. A ju ishte Sloven, po njeri me kulturë të madhe, që kishte qenë edhe profesor në Moskë, Eduard Kardeli. Edhe kështu që fjetë ma të natë aty, të nesme në mëngjes, me avionin e Titos, unë nismë nga Ljubljana, shkuam në Pragë, në Pragë fjetë ma të natë, në më thënë, më 19 në Darkë, fjetëm në Pragë, fjetëm në hotelin Alkron, të nesme në mëngjes, më 20 në mëngjes, u takuam me Klement Godvaldin, sekretari përgjithshëm i Partisë Komuniste Çeke, Çekoslovake, dhe zëvendës kryeministër. Nga Praga neve u nismë në datën 20, shkuam mbi Gjermani, pamë edhe Gjermaninë, mbi Belgjikë, nga Belgjika, vajtëm në Paris, atje në aerodrom, na prisin shokët tanë. Gjithë me avionin e Titos. Me avionin e Titos. Ne vajtëm në hotel Luver, aty ishin edhe shqiptarët, na këshin zen hyrje, se këshim lajmëruar. Ishte edhe Hysniu, e tjerë, vetëm aty muar atë fjalimin që do mbante, ishte pregatitur në Tiranë, fjalimi. Tani fjalimi duhet ndruaj, të ndrohej. Se, në fakt, fjalimin kishte rënë dhe në dorë të grekëve. Ajo, francezia që kishte shtypur dhe njërët fjalim, u kishte dhe një kopje, e kishte dhe me para, si e kishte dhe në daktilografistja, ishte tjetër punë, pa ne e muar në vesh. Unë e mora vesh e i them, shiko se duhet përmbysur këj fjalim, se e kanë ata fjalim, këtë fjalim, se e mora vesh aty. Se, na erdhe dhe komunist shqiptar aty këna pritën, kështë shumë komunist shqiptar, ishte një doktor i martuar aty, Dhori Lubonja, ishte doktor, edhe ishte martuar me një kontesh franceze aty. Po ishte dhe komunist i Partisë Komuniste Franceze, Dhori Lubonja. Edhe punoj tërnatën e Enveri që reguloj fjalimin. Edhe rishtypi vetë, se dinte të punonte në makinë, për të shtypur shpejt, 21 faqe, të nesmen, vajtëm në salë në mbledhjeve. Atje, fjalën e parë, e mbajti Enver Hoxha. Foli frëngisht. Në krak ishim caldarin aty, afër, ngjitur. Ne ishim si të jepnim llogari aty. Po dhe grekrit jepnim llogari, se ne ankohëshim kundra grekve për provokacionet e për çështjen e çamërve, e të tjera gjera, kurse aju... Saldaris? Që, saldaris sa në koha i kundra nishtë, që në bëjnë këte, në kanë bërë këte, shefi shtabit të tyre ka qenë në luftë kundra neve, janë ja merë një urdrin e sulmit që ka patur me firmën e ti, e kishin atë kopjen, që këshin zen, të Spiro Moisiut, nani edhe fjalim, fjalet e artikuj që ka bërë aju, presidenti i fashizmit, thot, qeshtë, Omer Nishani, kështë e bërë në gazetën këtu në Tiranë, thoshte, shqiptarët duhet të fute në partinë fashiste italiane, se
ajo do ta shpëtoj popullin shqiptar, do bëj këtë, do bëj këtë një dy fjalime. Artikulli i vjetër i viteve i vitit 40, fjalime të vitit 40. Po. Edhe 40 ishte edhe sulmi i ushtrisë tonë me italianët, ishin 4 batalione shqiptare, të rregullta veç bandave atyre. Këto ishin akuzat e Saldarisit ndaj shqiptarëve. Lidoj edhe në avurin pozitë vështirë, se në basë e në verit foli Saldari, po neve s'kishim dritme të flisnim. Po. Aty i takon të tani këtë fliste në një Molotov, ose aju Vishinski. Mirë po, ngritë edhe foli ministri jashtëmi Bielorusisë, se ishin 5 shtetet të bashkimit sovjetik që përfaqësoheshin aty, po. Si përfaqësus. Dhe u ngrit Manuilski. Manuilski kishte qenë avukat një 10 vjet në Paris, avukat që punonte në Paris i ikur në kohën e carëve. Edhe dinte frëngjishtën shumë mirë. Edhe kishte qenë edhe antar i kominternit, ai ishte antar i kominternit Manuilski, një burr shumë i shkathët. Edhe foli në mbrojtjet tona. Shikoi tha ti Saldari si tha, the ato, ato ashtu janë, si the ti, tha. Kja ju ka qenë me batalonin e ti ka lëftuare, edhe kjo i ka bërë artikuj, po këta, tha, e kuptuan gabimin e tyre dhe e lanë gabimin me luft. Spiro Mojsiu, tha, u bëshef shtabi, bë komandant, u bëshef shtabi, a eshtë shef shtabi, se ka lëftuar kundra fashizmit dhe kundra Gjermanve. Ti fashist ke qenë dhe fashist ke betur, edhe dije ke bërë provokacione në Bozhigrad, edhe në peshkëpitë të Gjirokastrës, është një fshat aty Afriglinës, edhe ati ke bërë, ke goditur shqiptarët, i tha, dhe le masakrat që tjera që ke bërë, i tha, në Qamërie, këto vrasit që ke bërë, i tha. Po, duallëm, do me thënë, me kokën varur neve, që është e vërteta, se si dinim, Ndërkohë, e veri si ta unë nuk i dije. Në Paris? Urdo? Si shkoj vizita e delegacionit në Paris? Tani, vizita që shkoj, ne vizit në pare bëm në ambasadën, në ministrinë e jashme, të fuqi plot të Jugoslavisë në Kardeli. Në datën 25 gusht, vajtëm në Kardeli. Aty ishim me Jugoslavë të tjerë, u bëm vizitën. Vizitë si pas regullave protokolare, që duhet shqinë berë. Në datën 26, u bisedua, përfajsu si jonë, që Karamanylli në Paris, sa kishte vajtur. U folë, në më thëmë, edhe në apriste Molotovi. Të vinim në vajtëm në Molotovim datën 26, në apritin, në ora 10 e gjysmë, u futëm brenda, ati e isha e mveri dhe unë ishë. Gjatë vizitës, në më thënë, prit mirë, në më thënë, por në biseda nuk pati shumë ngrotësi. E mveri i tha për gjendjen, e informoj për gjendjen e Shqipërisë. Poli që jemi në ngushtë ekonomikisht, ky vit ka thatësirë të madhe, ne s'kemi gjetur as gje, as një rezervë ushqimore, në dridhë, as misër, as grur, as ish gje dhe, gruri si vjet është i dëmtuar, plotësisht nga thatësira, nga Karkaleci, kështë e rënë e Karkalec, pra ndaj kërkojme të këtë në ndimoni. A vjet i kjoj, di kjoj, edhe i thot, shikoj, i thot, juve kërkoni ndimi, i thot, me neve, i thot. Po ju lidhje ti kini me Jugoslavët, thot. Me neve nuk kini lidhje. Pra da i ti duhet a dish këtë. Mi thot, si se di, thot. Ju do bisitoni, tu kërkoni atyre. Në një gje, që ata nuk e opresojnë, do të të i thonë ata neve. Me ne lidhje ti kini në përmjet Jugoslavët. Me ne nuk kini lidhje direkt. Edhe ikë me kokën ullur neve me bishë në shalë, e në verja ditës hengri as drekë. Aq i mërzitur iku edhe i ofenduar. Me qënë se sovjetikët na e mbyllën portën. Si na e mbyllën portën, do me thënë, na e mbyllën derën. Së na lanë derë të hapur, ikëm, do me thënë, të shumë të mërzitur. Vajtëm në hotelin Lugë, dhe atëm i themun hajtë hamë drekë. Tha ikë, tha, ose unë s'më hajtë drekë. Në pa hajtë atë hamë drekë, i thëshë unë se mos ja vërre fjalët e tia, i thashun, se i madhi është gjithmonë i madh, i thashun. Mira ju, populli e thot, i thashun, mira ju që është i vogël. Që së thua, tha, mira ju që është më. Që e thot Shqipër, Shqiptari, tha, thua, ja të edhe. Të nesërmen, pas e unë bas dite, shkova pash, se aty Karshinesh ishë Hotel Balkani.
dhe më shpurja i Dhori Lubonja, doktori, pashë vendin që kishte bërë atentatin e Rustemi dhe vrau Esat Toptanin. Edhe e pashë mira të vendin, ku ishte, kishte dalë Esat Toptani, ku qëndron të avniu, edhe nga e goditi. U vonova, pa aty kisha len të kene veri, kisha dhe në plumbit mos, plumb dëshnicës, se edhe ishte dhaju në përfajsi, qëndroj, thash, në që këtu, me saliangonin të dy, qëndruan atë aty. Kur erda, unë ku ishe, thash, unë këshu kam parë, thash, në Hotel Balkan, pash vendin ku shtë vrar e sa Toptani, nga avniu, më shpuri Dhori Lubonja, se dhije, po që nga këtu nuk shumë larki, thash, në afrësht, tu për karshi, neshësht, në kraun tjetër të këti sheshit, plas, dhe luvër. Edhe, a ju e pash unë që, që kur shtrydi buzët, të nesme më gjesë më thotë, neve duhet ikim këte, thotë, se këtu ka shumë lëvizje. Për i thashun, këtu ka dhe njerës, i thashun, që na vinë shqiptarët, flenë dhe shqiptarët, sala është e mbledhje ka të mbledhjeve, restorantin e kemi këtu të mirë, jemi të sigur të këtu nuk. Jo, tha, duhet ikim, tha, pamërësisht se mund tjetë një hoteli i sigurt, edhe i shtrejnët mund tjetë, po duhet ikim. Edhe këshu që ne kërkuam dhe vam në hotel Plazateni. Hoteli Plazateni. Me kërkesën e Enverit. Me kërkesën e Enverit. Vam atje. Edhe flinim atje. Edhe ishim të sigurt. Ajo ishte, nuk ishte larkë Shanzelizes. Ishte afër bulevardit. Ishte në një moment që pati frikë Enver Hoxha? Tani, ajo ju krijua një fakë, një farë dyshimi. Në njerë se mund të lëvisnim, se që kishim një fjalë që mund tjetë edhe Sadik Premtja këtu. Po Sadik Premten e këshin hequr nga Parizi. E muar në thane kanë shpër në Marseji. Kështu që u detyruam edhe ikëm neve. Në basë, si foli atje në mbledhje, 22 pati një intervist me gazetarët, korespondencë, edhe foli një 35 minuta aty, pasaj debatet më të mëdha i pati Pepoja me të gjithë gazetarët grekë, i beri ata dhe më të në kësë dhinin historinë e Greqisë lashtë, u foli për luftën e Trojse, u foli për grekrit e vjetëre, për Pelazge, Iliriane, Skiliriane, ju folit i lodhi i zuri matë shumë i pregatitur. Kuru kësuet nga Parisi? Neve vajtëm edhe ne u bëm vizit edhe në Komitetin Këndror të Francezve, në Torezi. Aty ishte Torezi, Kasheni, Andre Marti, ishin shumë krerët e udhekjes, Jacques Duclos, kena pritën. Edhe ta na bën pritjen e mirë aty. Edhe ne jemi kthyer në datën 15 shtator. Deshëm të ktheheshim më parë, por nuk kishim mundësi të ktheheshim se zgjenim avion. Deshëm të vinim me një avion bulgar, Kardeli na tha mos u nisni me këtë, se nuk është shumë i sigurt. Dhe Kardeli pas e kishte folur me Molotovin. Molotovin avuri avionin e ti personal në dispozicion, që trajtonin ata avion e kishin dy aviatorë të luftës, herojnë të popullit, që kishin luftuar edhe gjatë luftës së dytë, edhe ishte shumë i komodëva e aeroplan, hipëm në aeroplan të Molotovit, erëtëm në Vjenë, qëndruam në Vjenë në një orë, nga ndë erëtëm Beograd, përsa erëtëm këtu në Tiranë brënda ditës. Por sonte do të qëndrojmë dhe në një tjetër eveniment të vitit 1946. Lojrat balkanike ose balkaniada, si që quajt atëhere, u përjetuan nga publiku si një moment i jashtëzakonshëm festiv. Do të ndiqni sonte disa pamje ekskluzive, të cilat për shkak të rrethanave historike nuk u shfaqen atëhere në kinemat e qytetit.
Bëhet fjalë për filmin dokumentar të realizuar në vitin 1946 për këto lojra. Në Tiranë, kryeqytetin e Republikës Popullore të Shqipërisë, zhvillohen lojrat e para ballkanike të pas luftës. Rrugët e tregjet e Tiranës shkëlqejnë të mbushur me flamuj dhe banderola në mënyrë që t'i bëhet pritje e dur delegacioneve të vendeve ballkanike. Në hapje të lojrave, në tribunën e nderit, flasin përfaqësues të komiteteve fizkulturore të vendeve ballkanike. Bulgari Bazanov dhe rumuni Barbulescu. Festa nis me manifestimin mashtor të fizkulturistëve shqiptarë. Pas tyre janë delegacione fizkulturiste nga të gjithë krainat e Shqipërisë dhe delegacioni fizkulturist i ushtrisë shqiptare. Në krijimin e shtetit tyre kombëtar dhe qeverisë kombëtare, përmes synimit të përgjithshëm të ndërtimit të Republikës së Re Shqiptare, merr pjesë dhe Komiteti i Ri i Fizkulturistëve, që merret me organizimin në kujdesin e tij të masave gjera dhe veçanërisht të rinisë shqiptare. Përveç rëndësisë së madhe sportive, lojrat ballkanike marrin edhe rëndësi lidhur me solidaritetin dhe bashkëpunimin e vendeve ballkanase në interes të paqes në këtë pjesë të botës. Në stadiumin e heroit Kemal Stafa në Tiranë, lojrat nisin me parakalimin mashtor të delegacionit shqiptar dhe të vendeve të tjera ballkanike, përpara General Koronel Enver Hoxhës dhe udhëzuesve më të lartë të Republikës Demokratike të Shqipërisë. Pas parakalimit të flamurve, parakaloi përfaqësuesja e Jugosllavisë. Përfaqësuesja e Bullgarisë. Përfaqësuesja e Rumanisë. Reprezentacia Albanisë. Përfaqësuesja e Shqipërisë. E
Para kalimin e mbylli grupi gjyqtarëve e krijuar me përfaqësues të gjitha vendeve ballkanike. Pas gjirës së nderit për e stadiumit, në teren shfaqet ekipet e Jugoslavisë, Bulgarisë, Rumanisë dhe Shqipërisë. Më pas vjen momenti më i rëndësishëm, më i shenjtë në Ballkanjat, ai vllazërimi të flamurëve të vendeve ballkanike. Atleti shqiptar Belula Tibi kryqëzon flamurin shqiptar me flamurët e vendeve të tjera ballkanik. Vllazërimi i flamurëve përfaqëson simbolin e miqësisë dhe vëllazërisë së vendeve ballkanike. Nën presidenti i Komitetit Fiskulturist të Shqipërisë jep raportin para udhëheqësit Enver Hoxha. E shtëna është shenja që lojrat e para ballkanike të pasluftës quhen zyrtarisht të hapura. Ndeshja e parë e futbollit në Ballkanjat luhet mes përfaqësuesve të Jugosllavisë dhe Shqipërisë. Që në nisje shqiptarë sulmojnë me shpejtësi drejt portës jugoslave dhe që në minutat e para kalojnë në epërsi. Jugoslavët nuk e marrin veten dhe shqiptarët pas disa mësimi të organizuar mirë shënojnë edhe golin e dytë. Në pjesën e dytë të lojës, jugoslavët luajnë gjithnjë më mirë dhe njëri pas tjetrit shënojnë 3 gole. Deri në fund të ndeshjes, në mes të një shiu të fortë, rezultati 3-2 për jugoslavët mbeti i pandryshuar. Ndeshja e dytë në kuadër të Ballkanjatës luhet mes përfaqësuesve të Bullgarisë dhe Rumanisë. Në pjesën e parë të ndeshjes, bullgarët tregojnë më të fortë dhe udhëheqin 2-0. Ndeshja është e gjallë dhe interesante. Rumunët rrisin presionin. Rumunët luajnë gjithnjë më mirë dhe më me rrezikshmëri e ngushtojnë rezultatin në 2-1. Kur po afroi fundi ndeshjes, rumunët arrinë ta barazojnë rezultatin, që përfundon me shifrat 2-2. Hapja e kampionatit atletikës lehtë fillon me finalen e garës e 100 metrave. Korsin e parë nga ana e brendshme e pistës e ka Slanac, Jugosllavi, të dytën Lupsa, Rumani, të tretën Begeja, Shqipëri, të katërtën Moina, Rumani, të pestën Laca, Shqipëri dhe i gjashti Turkal, Jugosllavi. Në start shputen rumun të Moina e Lupca. Që të dy arrin në finish me kohën në 11 sekonda. I ftuar sot në histori me zhurmues është një nga pjesëmarrësit e këtyre lojrave ballkanike, një nga pjesëtarët e ekipit tonë përfaqësues, një nga garuesit e atletikës në lojrat ballkanike që u zhvilluan në vitin 1946 në Tiranë, zoti Skënder Begeja. Mirë se erdhe. Ju falenderoj. Ju kujtohen besoj lojrat ballkanike. Çfarë mbani mend? Patjetër. Ne mbajmë mend që u zhvillua Ballkanjada dhe ishte për të vërtet një manifestim që unë edhe sot e kësaj dite jam emocionuar për këtë fakt. Unë u edukova nga vlezhrit e mi, nga Selmani dhe nga Halim, që ishte mërshë me sportin e Sport Klub Tiranës,
më merte gjithni kur ishe i vogël, më merte në stadionin... Në Pushë, ke Shalvare? Shalvare, po. Halimi ishte me Sport Klub Tiranës? Tiranë, Lunte. Po nuk ka paso ndeshje në Shalvare, pa qenë edhe unë i vogël, i mbaja Halimit, i mbaja në të njëjtën kohë, edhe këpucët e ato që do vishte atje. Kështu që më lejonin edhe hyrjen. Më thatë që filloi lëvizja sportive që në kohën e luftës. Po. Atëre filluan dhe këto organizatat antifashiste. Po. Si që ishte Debatiku. Po. Dhe ju keni qenë pjesëmarrës. Unë kam qenë edhe pjesëtarë edhe organizator i Debatiku. Debatiku. Kur filluat të mereni dhe me atletik? Sepse nga lojrat që pam... Pikërish, unë duke qenë se kisha një edukim sportiv, unë mora me atletikën. Në fillim, pashtaj me sportklub Tiranën, po. Në futbol. Qëfar gara është bërnit ju? Cili ishte specialiteti juaj? 100 metra, 200 metra dhe kështim së gjati. Edhe stafet, besoj. Edhe stafet. Stafeta. Ju kujtohet kur u organizua Ballkaniada, angazhimi i gjithë njerëzve për të krijuar, si të thuash, atmosferën e lojrave ballkanike? Po si, më kujtohet jashtë zakonisht mirë dhe takimin me të gjithë sportistët. Të më thanë që cilët kolegë mbani mend që kanë marrë pjesë në këto lojra ballkanike? Qoftë nga futbolli, qoftë nga atletika? Tashti, nga atletika në kujtohen Adem Karapici. Jo lojtar me mua, po drejtu si jo. Në hedhje granate? Shaban Zenezi. Po, aje kishte atë. Mirë, profesor, ju jeni në të rallët sportist që mbas çlirimit keni luajtur dhe me një ekip të huaj. Po. Keni luajtur në Bullgari. Në Bullgari, po. Si ka ndodhur? Ka ndodhur që kur u bë Ballkaniada ishin edhe bullgarët. Qoftë si atlet, si që ishim edhe ne, qoftë si futbolist. Atëherë, kur unë u nisa të shkoj në Sofje, të Bullgaris. Ju shkuat me studime? Me studime. Ata më morën me një herë në skuadrë, akademiku. Skuadra akademik e Sofjes? E Sofjes, po. Më morën atë dhe vazhdova 2 vjetë në radhë që është diçka e kënaqshme. Keni luajtur në kategorinë e parë? Kategorinë e parë. Ku luanit, në Sulm? Unë, po, Allah i majtë, kur u ktheva pasi mbaru në studimet, atëherë shkova me Dinamo. Ato uniforma besoj që ju pam atje, po, ja u jep të shteti. Po, shteti. Po, këpucët për të garuar, ku i gjenit? I meshim vetë, i bonim vetë, për në priste edhe një lokal ku ne gjithmonë hanim dhe paguheshim nga... Nga shteti? Nga shteti. Ky ishte trajtimi që u bënde shteti? Ky, po. Ajo ka qenë në pazarin e vjetër të Tiranës. Ne kemi dhe një surpriz tjetër për ju. Po. Sepse në atë ko, ju keni qenë speakeri, nuk po themi zyrtar, po zëri që lexonit dokumentarët dhe kinoditarët. Po, për shkak të gjuhëve që unë ndje. Të ndjekim një fragment ku shfaqet edhe emri juaj si speakeri i këtyre kinoditarëve. Po, si, ja.
Në rastin e vitit të ri, General Kolonel Enver Hoxha pret në pallatin e brigadave një grup për 160 pionerësh nga shkollat e qytetit dhe rrethit të Tiranës, si dhe shkollës ushtarake Skënderbeg. Në Shkodër zhvillohet ndeshja finale ndërmjet skuadrave partizane të ushtrisë kombëtare dhe asaj përfaqësuese të qytetit. Kjo loj do të përcaktoj skuadrën fitojse të kampionatit për vjetin 1929. U kthy nga Moska pas një qëndrimi prej 19 ditësh delegacioni i qeverisë shqiptare që kryesohet nga General Kolonel Enver Hoxha. Në aerodrom, delegacioni pritet nga prezidenti i prezidiumit të kuvendit popullor Dr. Omer Nishani, nga nën kryeministra Tuk Jakova Mehmetsheu, antar të qeverisë dhe komitetit qendror të Partisë së Punës së Shqipërisë, përfaqësues të organizatave të masës si dhe nga përfaqësuesit diplomatik të akredituar në Tiranë. Dokumentarët në atë kohë realizoheshin nga Jugoslavët. Ta. Dhe ato janë dokumentarët në cilët ju keni lexuar tekstin. Ta. Besoj se ju kujtua ky moment që ju shkonit dhe lexonit tekstin si speaker. Radio ekzistonte dhe besoj ati i keni incizuar. Ta, ta. Ta. Pagueshit ju për atë? Ja. E bënit bulletar. Bulletar. Me qënë se më prekët pak historinë e familjes. Ta. Zoti Skënder, duat ju bëj një pyetje. Ta. Ju më thatë që ishit debatikas. Ta. Ndërko, vllai juaj, ta, Halimi, ka qenë me ballin kombëtar. Ta. Po si shpjegohet që ju, brenda familjes, kishit një harmoni të tillë, megjithëse kishit pikpamje të ndryshme, ta, politike? Te ne, babai ishte avokat. Ai kujdesej jashtë zakonisht për ne, babaj. I pari ishte Jusufi. Ishte dhe Halimi, që interesoheshe. Ishte edhe Enveri, ushtarak. Tashi, babaj ishte i tjetër. Por neve në Leonte, dhe në Amtisë. Kemi qenë mirë nga gjendja ekonomike, si familje? Kemi qenë njëtë mirë. Pasaj edhe Selmani, babaj. Edhe a i mërë me trekti e me rëgjallë, ne ishim shumë të... Mbas i erdi në fuqi pushteti popullor, pa, ja u morën pronat? Pa. Besoj. Pa, pa jo, i kanë marë. I kanë marë dhe. Po, jo në i tjue marë. Me zonjën tuaj, që është ndarë para pakoe nga jeta, ju njohët kur ishit student. Kër isha student dhe isha i ngarku që të shkoj të propagandoj aktivitetet tona në për vende që lidhëshim ne. Gjithë Balkani edhe pjesë e Europës, jo Itali edhe Gjermani. Në atë jemi njohë kër ajo lunte volejbol ishte nga gratë, femrë, që ishte me nivel më të lartë, se se merë të pjesë edhe në Balkaniatë për volejbol. Mirë, Zoti Skënder, të falenderoj që ishe sot një histori me zhurmues. Falenderoj. Të nderuar miq, do të përfundojmë natën e sotme me pjesën e dytë të dokumentarit Balkaniada Shqiptare, një ekskluzivitet i televizionit Klan, pamje të cilat publiku shqiptar i ndjek për herë të parë. Në garë në kërcimit Rapsh, lufta e fort për vendin e parë, zhvillohet mes Jugoslavit të Shegjish dhe Rumunit Kalistrat. Po
Fitues del Kalistra, i dyti Shergjic, i treti Kancevi i Bulgaris. Në hedhin e Granadës, Mirko Vujacic i Jugoslavis vendosi rekordin e par balkanik me rezultatin 66 metra dhe 90 cm. I dyti është Dusan Vujacic dhe i treti shqiptari Zeneli. Gara 100 metra për femra, Rumunia Lica Ernst me njëherë shkëputet në start. Në finisht e para rinë Ernst, pas asaj Jugoslavet Shentjush dhe Vajnuzha. Kampionati vazhdon me ganë finale në 400 metra me pengesa. Marin pjesë Jugoslavet Punic e Gërshin, Rumunët Gludu dhe Truinka, Bulgarët Takijev e Planchev. Punic shkëputet dhe vjet në krye. Në përfundim të garës, kërëson me siguri, po e. Odvija se između Takijeva, Bugarska i Ludu, Rumunija. Fituës është Punic, i dyti Takijev, Bulgari, dhe i treti Ludu, Rumani. Në edhin e shizës marim pjesë Milev, Bulgari. Kondi, Shqipëri. Bonev, Bulgari. Belba Rumani. Dy vendet e para i zënë Jugoslavët Miloš me 57 metra e 38 cm dhe Mirko Vujajčić me 57 metra e 29 cm. Prvi Vujačić, drugi Miloš, peći Belba Rumunija sa 54 metra i 25 cm. Në start vjen stafeta e garës 4x400 metra. Vendin ultim në pistë e ka ekipi Rumanis, dhe pastaj janë stafetat e Bulgarisë, Shqipërisë dhe Jugoslavisë. Profesusi i Jugoslavisë Despor me njerë vjet në balë. A i dorëzon i pari stafet në Radulovic. Në Radulovic, në stafetën e dytë, e rritë e përsin, ashtu si shbëndë në stafetën e tretë, edhe Racic. A i ajep stafetën në Savlovicit, duke qenë për para atletit Rumun Zherku, në një distancë për rreth 100 metrash. Në ekipin Rumun, në radhën e 4 është Rumuni Shuar Moina, fitu si gaz në 100 metra, por asa i nuk mund t'i arri Jugoslavët. Në fund, finishën e kaloni pari Jugoslavi Savlovic për para Rumunit Moina, dërsa i treti mbërin Bulgari Ganev. Stafeta Jugoslave arriti një fitore, do me thënëse dhe bince. Në kërcim se larti për femra, marim pjesë Pipa Shqipëri, Posle tri pokušaja ona je otpala. Makavajeva, Bulgari. Radusljević, Jugoslavi. Radosavljević, Jugoslavija. Jovanescu, Rumani. Dorotić, Jugoslavi dhe Kish, Rumani. Në lacim për 1 m 35 cm, Bulgaria Makavajeva 3 herë e rëzoj stekën dhe u eliminua. Në këtë lasi u eliminuan edhe të dyja Jugoslavet. Në lasin 1 m 20 cm, Rumunia Jovanescu u rëzua në gjitha provat. Mbeti vetëm Irma Kish Rumani që fiton vendin e parë. E dyta është Jovanescu dhe treta Dorotić e Jugoslavis. Pas ditës parë të kampionatit atletikës let, Jugoslavia kërëson me 77 pik, Rumania 62 pik, Bulgaria 36 pik dhe Shqipëria 13 pik. Ndeshja e tretë e futbollit luhet mes përfaqësuesve të Bulgarisë dhe Shqipërisë. Luhet me kombinime të bukura dhe situata interesante. Qënë minutën e 4, ekipi bulgar me anë të Vlasovit kalon e përsi. Për para fundit të pjesës partë të ndeshjes, shqiptarët e barazuan rezultatin.
Shqiptarët luan gjithnjë me rrezikshmëri dhe arrin dhe tek goli i dytë. Ndeshja përfundoi me fitoren e Shqipërisë me rezultatin 3-1. Në atletikën e lehtë, në garën e 400 metrave marrin pjesë Laca Shqipëri, Radulović Jugosllavi, Ganev Bulgari, Zherku Rumani, Moina Rumani dhe Savolović Jugosllavi. Pas fitore në garën e 100 dhe 200 metrave, Rumuni Moina me njëherë vjet në krye dhe arrin në vendin e parë. Gara e kërcimit së gjati për femra. Varmuza Jugosllavi, Rumunia Ernst dhe Shane Turç Jugosllavi luftojnë për vendin e parë. Këtë vend e zë Rumunia Liza Ernst. Dy vendet tjera të podiumit i përkasin Jugosllaveve, Shane Turç dhe Varmuza. Për katër vendet e para në hedhin e Çekiçit, lufta zhvillohet mes atletëve Jugosllav dhe Rumun. Gubian Jugosllavi. Dumitru Rumani. Stepišnik Jugosllavi. Doman Rumani. Vëndën e parër e zë Jugosllavi Gubian duke jedhur Çekiçin për tej 50 metrave. Në garën e 5 metrave, në start u dhejtë kampioni Balkani Kristeja dhe pas ti Stepanović Jugosllavis dhe Batkov i Bulgarisë. Në gjirën e 8 para fundit, Stepanović rrit ritmin dhe kalon në krye. Atje ndjek Kristeja, Spasov dhe Mihalić. Në gjirën e 2, Stepanović ndahet nga grupi dhe shkëputet ndjeshëm në krye. Mihalić dhe Spasov e kalojnë Kristejan. Stepanović, me një përfundim të shkëlqyer, mbrin i pari në finish. Pas tij arrin Bulgari Spasov, që lë prapë Mihalićin dhe zë vendin e dytë. Rezultatet shkëlqyer u rritën edhe në kërcimin së lartit. Lartësim për 1,75 m e kalojnë Zhivković, Jugosllavi, Belura Tibi, Shqipëri, Gantshev, Bulgari, Vukovic, Jugosllavi, Soter, Rumani dhe Zerkov, Bulgari. Lartësim për 1,80 m e kalojnë vetëm Vukovic, Soter dhe Zhivković. Steka ngritë në lartësim 1,83 m. E rëzojnë stekën Rumuni Soter dhe Jugosllavi Zhivković. Këtë lartësi, Vukovic e kalon me lehtësi. Lartësia 1,86 m. Vukovic e kërcen. Lartësia prej 1,90 m përfaqëson një rekord të ri ballkanik. Vukovic niset, por e rëzon stekën. Prova e dytë edhe këtë herë kërcen mjaft mirë. Por tereni është tej mase i burë. Të shohim nëse Vukovic do të arrijë ta vendosë rekordin ballkanik. Por nuk e arrin. Në përfundim i pari është Vukovic, i dyti Zhivković dhe i treti Rumuni Soter. Ndeshja e katërt të futbollistike në Ballkanjat luhet mes Jugosllavisë dhe Rumanisë. Rumunët sulmojnë që në fillim të ndeshjes dhe kalojnë avantazh.
5 minuta më pas, rumunët në mbrëmjet Babianit shënojnë edhe golin e dytë. Jugoslavët e ngushtojnë Rustatin në 2-1. Në përfundim, fitoria e skuadrës rumune është e merituar. Ekipet pjesëmarrëse në marshimin Partizan nisen nga stadiumi. Rruga kalon nëpër qytet dhe pastaj drejt Elbasanit. Në fillim të marshimit në krye ndodhet skuadra e Shqipërisë, të dytët janë rumunët dhe të tretët jugoslavët. Shqiptarët e mbajnë kryesimin në 10 kilometrat e para, por më pas tyre nisin të bëjnë presion rumunët. Jugoslavët e rrisin edhe atë ritmin dhe shpejt të tre ekipet ndodhen në grup. Shtegu i marshimit Partizan kalon nëpër rrugët malore të Shqipërisë. Në krye tani ndodhen rumunët. Jugoslavët i ndjekin nga pas. Gjysmën e distancës e kalon i pari ekipi rumun. Dhe më njëherë pas tyre shkojnë jugoslavët. Në afërsi të Tiranës, jugoslavët kalojnë në krye dhe pas tyre janë rumunët. Ndërkaq në stadium nis ndeshja mes përfaqësuesve të Jugosllavisë dhe Bullgarisë. Që në fillim të ndeshjes skuadra jugoslave është më fort. Luan vazhdimisht para portës bullgare, por asnjë nga lojtarët jugoslav nuk arrin të shënojë gol. Në mes të pjesës së parë, ndeshja u ndërpres sepse në stadium hyn skuadra fituese e marshimit Partizan. Ajo është skuadra e Jugosllavisë që në këtë garë të vështirë dhe të mundishme prej 45 kilometrash arriti një fitore të sigurt dhe bindëse. 25.000 shikues në stadium përshëndesin fituesin e garës më të rëndësishme të lojrave balkanike. Skoro 10 minuta. 17 minuta pas skuadrës jugoslave në stadium hyn skuadra rumune. Treqja je bugarska ekipa. Në fushën e futbollit, jugoslavët janë vazhdimisht më të fortë. Ndeshja përfundon në fitoren jugoslave me Rustatin 2-1. Përveç se në garat e 100, 200 dhe 400 metrave, rumuni Moina merr pjesë në garën e kërcimit së gjatë. Edhe këtu ai fiton vendin e parë me kërcimin 6 metra e 90 cm. Jugoslavi Lener kërcen 6 metra 70 cm. I treti është Shumarov i Bullgarisë me kërcimin 6 metra 50 cm. Me fitore në kërcim së gjati, rumuni Moina u bë kampioni i 4 fisht i Balkanit. Shtytja gjyles da një gartë të gjallë mes dy Jugoslaveve dhe Rumunes, Ernst. Marin pjesë Ernst e Rumanis, Derzhek Jugoslavi, Petrova Bulgari, Poena Rumani, Marinček Jugoslavi, Sekurova, Bulgari. Lufta për vendin e parë zhvillohet mes Ernstit, Marinčekut dhe Derzhekut. Vendin e parë e zë Marinček e Jugoslavis me erdhin prej 10 metrash e 76 cm. E dyta Ernst e Rumanis me 10 metra e 67 cm. Dhe teta Derzhek me 10 metra e 50 cm. Në garën e 110 metra me pengesa, marrin pjesë Belula Tibi i Shqipërisë, Kërpi i Jugoslavisë, Gergovski i Rumanisë, Safçevi i Bullgarisë, Romanci i Bullgarisë dhe Tuika i Rumanisë. Në start udhëheqin Kërp dhe Safçev i Bullgarisë. Shqiptari i Atibi mbetet prapa, por pastaj kalon Safçevin dhe mbrin sprint. Në përfundim i pari është Jugoslavi Srb, i dyti Belura Tibi i Shqipërisë dhe i treti Safçevi i Bullgarisë. Petrov Bugarska. Stefanov Bugarska. Rumun Dimitru. Rumunu Dimitru zë vendin e tretë.
Vendin e dytë, Marselja, Jugoslavi. Vendin e parë e zëri jalë Jugoslavisë në distancën prej 47 metrë. Gara në 10.000 metra paraqet luftën më të bukur dhe më interesante në Ballkanjat. Në nisje udhëq Timotejevic, atë ndjek Spasov dhe Kristea. Shumë shpejt rënditja ndryshon. Në krye vihet Kristea, Spasov dhe Vladuka. Në xhirin e 10 Spasov kalon ndjeshëm në krye. Atë ndjek Kristea dhe Dimitrov. Stepanovic dhe Timotejevic mbeten ndjeshëm prapa në grupin e dytë me shqiptarët. Garan tani udhëheqin Spasov dhe Dimitrov. Kristea afrohet gjithnjë më shumë. Stepanovic e lë prapa grupin e dytë dhe rrit ritmin. Në xhirin e 7 dhe më tej udhëheqin Spasov dhe Dimitrov. Stepanovic kalon Kristean. Në xhirin e parafundit, Stepanovic tani kalon në krye. Në xhirin e fundit, Stepanovic dhe Spasov janë të shkëputur nga të tjerët. Stepanovic është më i fortë në finish dhe lë prapa Spasovin. Me fitore në 10.000 metra, Stepanovic bëhet kampioni i tre fisht i Ballkanit. Disiplina e fundit në garët atletikës është kërcimi me shkop. Në lëcin 3 metra 50 cm e kalon Stepanov i Bulgaris. Pasiu i Rumanis. Lejnert i Jugoslavis. Dolonec i Jugoslavis. Lëcin 3 metra 60 cm e provon dhe kalon vetëm Lejnert e Basiu. Steka ngrihet në lartësinë 3 metra 70 cm. Basiu e rrezon stekën herën e parë. E rrezon dhe herën e dytë. E rrezon dhe herën e tretë. Lejnert niset dhe me lehtësi e kalon. Kampioni i Rumun, Dragomir, merr pjesë edhe ai në këtë lartësi. Kërcimi i parë i tij nuk ka sukses. Edhe herën e dytë e rrezon stekën. Ndërsa herën e tretë e kalon me lehtësi. Lartësinë prej 3 metra 80 cm me lehtësi e kalon dhe Lejnert. Edhe Dragomir e kapërcen. Steka ngrihet në lartësinë 3 metra 90 cm. Dragomir e kalon me sukses. Lejnert e rrezon herën e parë. Provon herën e dytë dhe nuk ka sukses. Edhe në provën e tretë rrezon stekën dhe del nga gara. Lartësia prej 4 metrash përfaqëson rekordin e ri ballkanik. Në kërcimin e parë të tij, Dragomiri nuk e arrin. Edhe përpjekja e dytë nuk pati rezultat pozitiv. Dragomir e rrezon stekën edhe herën e tretë. Vendi i parë i takon rumunit Dragomir, i dytë jugoslavit Lejnert dhe i treti Basiu. Me këtë disiplinë, garat e atletikës së lehtë në Ballkanjat përfundojnë. Në vend të parë është Jugoslavia me 243 pikë. Në treqen Bugarska sa 118 i në četvrtom Albania sa 33 boda. Në turneun e futbollit, përpara ndeshjes mes Shqipërisë dhe Rumanisë, në vend të parë është Jugoslavia, në vend të dytë Rumania dhe në vend të tretë Shqipëria. Nëse rumunët fitojnë, ata do të kenë vendin e parë në tabelë me 1 pikë përpara Jugoslavisë. Nëse do të ndodhë fitoria e skuadrës shqiptare, Shqipëria do të jetë në vendin e parë me pikë të njëjta, por me diferencë golash më të mirë se sa Jugoslavia. Rezultati i barabartë do të jepte fitoren e vendit të parë Jugoslavisë. Përpara nisjes së ndeshjes, stadiumi mbush deri në vendin më të fundit. Ndeshjen e fundit të Ballkanjatës e ndjek dhe kryetari i qeverisë shqiptare, komandanti i përgjithshëm i ushtrisë shqiptare, general kolonel Enver Hoxha. Në teren dalin ekipet e Rumanisë dhe të Shqipërisë.
Desha filloi me lojë nervoze të dyja skuadrave, e kuptueshme duke patur parasysh rëndësinë e këtij takimi. Loja shumë e ashpër dhe e gjallë. Të dyja skuadrat sulmojnë në mënyrë të përsëritur njëra pas tjetrës. Në fund të ndeshjes, shqiptari Teliti shënon golin që jep fitoren Shqipërisë dhe vendin e parë në futboll në lojrat ballkanike. Lojrat e para ballkanike pas luftës përfunduan. Provoja sportive që do fitohet me gara të reja dhe do të sjellë zhvillim në lvizjen sportive kombëtare të vendeve të Ballkanit. Në lojrat ballkanike të këtij viti edhe një herë doli fuqishëm miqësia e thellë mes Shqipërisë, Jugosllavisë, Bullgarisë dhe Rumanisë, që nëpërmjet bashkëpunimit paqësor dhe vëllazëror të arrijnë një jetë të lumtur në Ballkanin e Lirë.